Horoskopi i javës 16 deri në 22 shtator. Parashikimi për secilën shenjë. Dashi. Energjia e gjallë dhe dinamizmi tipik i dashit takohen në një javë që premton një jetë plot me zhvillime interesante dhe perspektiva të reja, veçanërisht në universin e larmishëm të financave dhe marrëdhënieve ndërpersonale. Të lindurit në shenjën e dashit, të njohur për shpirtin e tyre si për marës, dhe të zbulojnë se kjo javë sjell me vete ndezje të shumë të drite në fushën financiare. Projektet fitin prurë se trokasin në derë duke iftuar ata të zhyte në sipërmarje të guximshme, të cilat ndonë se kërkojnë përpjekje dhe vendosmëri konkrete, premtojnë se do t'ju abëjnë punën e palodhur dukshëm. Shpejtësia me të cilën rezultatet do të fillojnë të shfaqen do të jenë një balsam për dashin, duke konfirmuar se zjarmia dhe shkatësia tyre janë vendosur mirë. Këshilla është të mos friksojnë nga sfidat, por t'i prisni me krah hapur, pa harruar rëndësinë e menaxhimit të kujdesshëm të burimeve. Edhe pse shëndeti i dashit duket të jetë solid dhe i fuqishëm gjatë kësaj periudhe, maturia nuk duhet të shkojë kurrë me pushime, veçanërisht në lidhje me aksidentet e mundshme. Qielli i dashurisë së dashit është i mbushur me yje, veçanërisht është ndritshëm këtë javë. Energjitë qellore luajnë në rol të sferës romantike duke krijuar hapësirë për takime që mund të bëjnë revolucion në perceptimin që dashi ka për jetën sentimentale dhe dashurinë në përgjithësi. Fytyra të reja ose ndoshta njohja që japin një kuptim tjetër do të paraqiten në rrugën tuaj duke ofruar mundësinë për të eksploruar horizonte të panjohura deri tani dhe për të zhytur në aventurat e zemrës që mund të rezultojnë sa shqetësuese, aq edhe emocionuese. Një përzierje e papritur e suksesit financiar, vëmendjes të integritetit fizik dhe jetës së gjallë të dashurisë do ta bëjë këtë javë një periudhë të paharrueshme për dashin. Ndaj i dashur dash, përgatituni të mirëprisni surprizat dhe mundësitë që universi ka rezervuar për ju. Demi. Në një javë plot lëvizje dhe zbulime, demi solid dhe pragmatik do të gjejë veten duke lundruar në sfida profesionale, probleme shëndetësore dhe kthesa të këndshme në skenën e dashurisë. Java nis me një vorbul detyrash dhe problemesh që fillimisht mund të duken të vështira për të zgjidhur për demin. Disa çështje ndoshta të zvarritura ose të ndërlikuara pa pritur do të kërkojnë përkushtim të veçantë dhe në thelb mençurinë dhe përvojën e miqve më të vjetër. Mbështetja e këtyre shifrave do të jetë vendimtare për të arritur një zgjidhje të këndshme deri në fund të javës. Solidariteti dhe përulësia në kërkimin e ndihmës do të jenë ala të çmuar. Në planin profesional, demi do të përballet me sfida që do të kalojnë kufijtë të zakonshmes. Kërkesat e prorëve dhe kolegëve, të cilët do ta shohin atë si pikë referimi, do të kërkojnë jo vetëm veprime vendimtare, por edhe adoptimin e qasjeve jo standarde për adresimin dhe zgjidhjen e situatave komplekse. Fuqia e kreativitetit dhe një dozë shëndetshme leadershipi do të jenë armë e suksesshme për të përballuar me sukses përgjegjësitë dhe presionet. Në ndryshim nga sfidat e pranishme në fushat të tjera të jetës, sfera e dashurisë së demit nga një energji pozitive dhe premtuese. Për demët e martuar, harmonia mbretëron supreme me momente komunikimi të ëmbël dhe të thellë me partnerin tuaj që freskojnë dhe konsolidojnë lidhjen martësore. Nga ana tjetër, demët beqar do të kenë mundësinë të eksplorojnë horizonte të reja dashurore, duke takuar admirues interesant dhe premtues, disa prej të cilëve mund të vinë edhe nga vende apo qytete të larkta, duke sjellë me vete një fllat egzotizmi dhe aventurash. Prandaj qielli yjor i javës premton një përzierje emocionuese, sfidash dhe momentesh të ëmbla për të ndarë, duke u ofruar të lindurve në shenjën e demit mundësinë për të rritur, mësuar e mbi të gjitha dashurinë në të gjitha aspektet e jetës. Binjakët. Binjakët me dualitetin e tyre të lindur dhe aftësinë për të përshtatur do të përballen me një javë plot sfidash, probleme dhe introspeksione me stuhive profesionale dhe errave të ngrota të dashurisë. Sfidat nuk do të mungojnë, sidomos në fushën e punës dhe sipërmarrjes, ku binjakëve do të duhet të mbajnë larg emocionet për të mos u pushtuar nga momentet e vështira. Na pret një periudhë në të cilën disiplina, durimi dhe menaxhimi i kujdesshëm i energjive emocionale do të jenë çelësat themelor për të kapërcyer pengesat e për të përfituar nga mundësitë. Rezultatet, veçanërisht për ata që dinë të lundrojnë me mjeshtëri ndërlikimet, premtojnë të jenë vërtet mbreslënëse.
Udhëtimet e biznesit, të cilat në shikim të parë mund të duken të mundimshme dhe të pakëndshme, do të jenë veçanërisht fitimprurëse për ata që arrin të mbajnë një qasje serioze dhe të përqendruar. Nga pikpamja shëndetësore, pjesa e dytë e javës mund të sjellë me vete disa lëmza të vogla si ftohje apo lëndime të vogla, sidomos deri të premten. Në planin romantik, qiejt janë të favorshëm për binjakët që janë në një lidhje, duke ofruar mundësi për të konsoliduar dhe forcuar lidhjen me partnerin. Momentet e ndarjes, dialogut dhe mirëkuptimit të ndërsjell mund të përkthehen në një fazë rinovimi dhe konsolidimi të marrëdhënies. Për binjakët që gëzojnë lirinë e tyre, mund të shfaqen disa reflektime mbi dashurinë dhe shoqërinë, duke i shtyrë ata të mendojnë nëse vetmia dhe pavarësia janë me të vërtetë ato që dëshirojnë për të ardhmen në afërt. Prandaj, java profilizohet si një udhëtim me sfidave dhe introspeksioneve, një rrugë që do t'i lejojë binjakët të eksplorojnë horizonte të reja profesionale, të kujdesen për veten dhe të zhyten në thellësi të emocioneve dhe dëshirave të tyre romantike. Gaforia. Gaforia me ndjeshmëri natyrshme do të përballet me një javë që lundron mes zhvenimit emocional dhe përgjegjësive profesionale, duke mbajtur në qendër ekuilibrin dhe kujdesin personal. Gjysma e parë e javës mund të paraqes disa re në horizont për shenjën e gaforës, sidomos kur bëhet fjalë për punët e zemrës. Iluzionet në sferën sentimentale mund të shkrihen duke lënë vend për mendime melankolike dhe reflektime disi të hidhura. Meqense gaforët janë të lidhura fort me botën e tyre emocionale dhe të njerëzve të tyre të dashur, ndryshimet në ekuilibrin emocional mund të jenë veçanërisht tërheqëse dhe të thella. Është thelbësore që ata të përdorin këtë fazë për të punuar në qëndrueshmërinë e tyre emocionale dhe ndoshta edhe për të rivlerësuar disa pritshmëri romantike. Në planin e punës, gaforët do të duhet të përveshin mangët. Takimet, dialogjet dhe udhëtimet do të jenë rendi i ditës dhe pavarësisht stuhisë së lehtë emocionale do të jetë thelbësore të ruani profesionalizëm të lartë duke demonstruar aftësitë organizative dhe menaxhuese. Angazhimet e punës mund të përfaqësojnë një shpërqendrim të vlefshëm nga çështjet e zemrës, duke ofruar gjithashtu mundësinë për të arritur suksese të reja profesionale. Në fushën financiare, gaforës mund të duhet të përballet me një rritje të lehtë të shpenzimeve, shpesh të lidhura me nevojat e familjes ose të të afërmve. Menaxhimi i mençur i financave tuaja do të jetë çelësi për të lundruar nëpër këto shpenzime të papritura pa shumë trazira. Shëndeti nga ana tjetër mbetet në një nivel të qëndrueshëm, veçanërisht nëse gaforja respekton trupin e tyre, duke zgjedhur një mënyrë jetese dhe një dietë të ekuilibruar. Në këtë javë, disi kontraste, gaforja është thirrur të kalojë mes valve të emocioneve dhe errave të përgjegjësive, duke e mbajtur të palëvizur karrocën e anijes së tyre dhe duke lundruar me mençurim midis angazhimeve dhe nevojave të tyre të brendshme. Luani. Java për luanin krenar dhe të guximshëm do të shoqërohet me sfida personale dhe emocionale, me nevojën për të balancuar sferat profesionale, emocionale dhe personale. Jeta private e luanëve këtë javë mund të karakterizohet nga momente intensiteti dhe vështirësie, veçanërisht në lidhje me marrëdhëniet me të afërmit dhe të dashurit. Momentet të cilat, megjithse mund të sjellin vuajtje dhe provoja komplekse emocionale, do të bëhen terren pjellor për forcimin e lidhjeve dhe miqësive. Miqtë në fakt do të provojnë të jenë një shtyllë kurrizore duke ofruar ndihmë, mbështetje ngushëlluese për të kapërcyer pengesat emocionale që do të dalin. Sidoqoftë, qetësia do të mbretërojë në mbretërinë e punës së luanit, ku situata do të mbetet në një nivel stabiliteti dhe kontrolli. Megjithatë, pika kryesore e javës do të jetë shëndeti, me lëndime dhe ushqim të keq që mund të kërcënojnë mirëqenien e përfaqësuesve të kësaj shenje. Dashuria ndërkohë duket se duhet të pres luanin, i cili do të gjej pak hapësirë mes ndërlikimeve të ndryshme për t'u përkushtuar takimeve romantike, takimeve dhe shkëmbimeve dashurore të letrave. Megjithatë, ky pushim i detyruar mund të jetë një mundësi për t'i kushtuar kohë vetes dhe familjes suaj, duke i shtyrë lidhjet e dashurisë në një periudhë më të qetë e më të favorshme. Në një javë me tone të luhatshme, luanët do të duhet të përdorin të gjithë guximin dhe forcën e tyre të lindur, duke kujtuar se edhe në momentet e errëta, drita e miqësisë dhe solidaritetit mund të ndriçojë shtigjet më të errëta, duke çuar drejt horizonteve të reja më të ndriçme. Virgjëresha.
Shenja virgjëreshës, e njohur për pragmatizmin dhe aftësinë e saj analitike, është në prag të një jave plot ndryshime dhe rinovime që do të shkojnë nga jeta emocionale në atë profesionale, duke ofruar këndvështrime dhe sfida të reja. Periudha e rinovimit që mund të shihet për virgjëreshët do të ketë një ndikim jo të papërfillshëm në marrëdhëniet emocionale dhe miqësore. Por kjo nuk është e gjitha, sepse era e ndryshimit që do të fryjë edhe në sferën e punës, veçanërisht për të lindurit e muajit shtator, të cilët do të kenë mundësinë ta drejtojnë karrierën e tyre drejt brigjeve të reja, ndryshimit të vendeve të punës apo sipërmarrjes në biznese të reja. Për të lindurit e shenjës së virgjëreshës, megjithatë, sektori financiar do të sjellë lajme të mira dhe përmirësime të mundshme. Në zemrën e virgjëreshëve, dashuria do të lulëzojë në aspekte të ndryshme. Marrëdhëniet ekzistuese do të jenë në gjendje të përjetojnë momente konsolidimi dhe pajtimi të thellë pas periudhave të tensionit ose konfliktit. Perspektivat për një të ardhme së bashku do të bëhen më të ndritshme e më të kënaqshme, por si çdo proces rinovimi mund të nënkuptojë edhe mbylljen e një kapitulli. Disa virgjëresha mund të thonë lam të mirë marrëdhënieve që tani kanë arritur në ngërç, duke liruar kështu hapësirën për energji të reja dhe mundësi romantike. Lamtumira e një lidhje, edhe pse mund të sjellë me vete një vello melankolie, nuk do të bëjë hije tek virgjëreshët. Në të vërtetë do të duket se do të hap një kalim drejt një dimensioni të ri emocional, ku optimizmi dhe pozitiviteti do të kenë përparësinë, duke lejuar ata të shohin të ardhmen me një vështrim të rinovuar dhe shpresë dhënës. Java për virgjëreshën do të jetë një udhëtim mes emocioneve të vjetra dhe të reja, mundësive për rritje dhe vendimeve të rëndësishme. Ndryshimin do njëherë mund të fshehë grackat dhe frikën, por për virgjëreshën e pajisur me një aftësi të jashtëzakonshme për të përshtatur, çdo sfidë e re do të jetë një mundësi për të rishpikur veten dhe për të vazhduar rrugën me energji dhe vedije të përtërirë. Peshorja. Peshorja e ekuilibruar dhe e drejtë do ta gjej veten duke lundruar përgjatë një jave në të cilën diplomacia dhe dinakria do të jenë çelësat për kapërcimin e pengesave dhe zgjidhjen e çështjeve të pasgjithura. Balancuesit do të kalojnë një ditë me të cilën aftësitë e tyre manovruese dhe mençuria e tyre e lindur do të vihen në provë, veçanërisht në këto fusha që kërkojnë vendime konkrete dhe të shpejta. Mosmarrveshjet dhe sfidat e kësaj jave, veçanërisht në kontekstin e punës dhe atë shoqëror, do të kërkojnë që peshorja të ketë një strategji tjetër qasje. Dialogu i hapur dhe i drejtë për drejtë mund të mos jetë opsioni fitues këtë herë dhe peshorja do të duhet të zbatojë me dinakri taktikën e saj të famshme të devijimit për të arritur qëllimet e saj. Por si gjithmonë me vetbesim dhe mendje mprehtësi, peshorja do të jetë në gjendje të zbulojë shumicën e komplikimeve, duke çuar drejt një fundjave të qetë. Sektori financiar do të jetë një zonë ku maturia do të duhet të mbizotrojë supreme. Peshorja do të duhet të mbajë një qëndrim për të ruajtur kursimet e tyre duke i qasur shpenzimeve me racionalitet dhe kujdes. Për më tepër, stresi mund të shfaqet duke ndikuar negativisht në shëndetin e shenjës gjatë mesjavës. Por pas një tejnte potencialisht kritike, ujra do të kthehen në qetësi dhe mirëqenia fizike do të rifitojë ekuilibrin. Në sferën romantike të jetës, ato peshore që kërkojnë shpirtin e tyre binjak mund të gjejnë veten përballë pikave të rëndësishme të kthesave. Kërkimi i dashurisë do të bëhet protagonist duke sjell takime, dialogje interesante e kush e di ndoshta fillimin e diçka e të veçantë. Si përmbledhje, peshorja, pasi drejtësia juaj klasike dhe e vlerësuar ju drejton drejt sfidave të jetës, mos harroni të mbani një sy dashamirës të dashuria dhe tjetrin në ekuilibrin e financave dhe mirëqenjes tuaj. Jeta e ëmbël ju pret në fund të kësaj periudhe intensive, por po aq të pasur mësimesh dhe njohurish të reja. Akrepi. Akrepat të njohur për intensitetin dhe thellësinë e tyre emocionale do ta mirëpresin këtë javë me një mysafir të pazakontë për të mirëpritur, Fatin. Nga hëna qelli astrologjik premton të shpërndaj buzëqeshje me fat në këtë shenjë ujë, duke paraqitur një sër mundësish që mund të dërgojë një rrymë pozitive në sfera të ndryshme të jetës së tyre. Në dimensionin profesional, akrepi do të përballet me një sër rrethanash të favorshme duke paralajmëruar një kthesë të mundshme pozitive. Shpërblimi për punën e palodhur dhe për kushtimin mund të vinë në formën e njohjes, promovimeve ose mundësive të reja për rritje dhe zhvillim.
Zgjerimi i horizonteve profesionale duket se është rendi ditës dhe ata që kanë ndërruar të lëvizin për tek kufizimeve të tyre aktuale mund të gjenë vete në një rrugë të ndryquar. Çuditërisht, financat e akrepëve mund të marrin edhe një fat të papritur. Qoftë një fitore e vogël në lotari apo një kthim financiar i papritur, yjet duket se janë në favor të akrepit në çështjet monetare. Kur bëhet fjalë për romancën dhe marrëdhëniet personale, akrepi do të zgjidhë një taktik pak më ndryshe këtë javë, atë të lëshimit dhe besimit në rrjetën e universit. Ju nuk do ta kontrolloni ose parashikoni gjithmonë rrugën e dashurisë, dhe duke e njohur këtë, akrepi mund të gjejë veten duke e lejuar fatin të luajë letrat e tij. Dhe siç sugjeron horoskopi, kjo strategji mund të jetë e frytshme këtë javë. Kjo periudhë na kujton se ndërsa shumë gjëra në jetë kërkojnë ndërhyrjen dhe iniciativën tonë aktive, ka edhe raste kur vetë universi na paraqet mundësi dhe mundësi që janë jashtë kontrollit tonë të drejtë për drejtë. Akrep, ndërsa lundroni gjatë kësaj jave me fat, mbani mend se aftësia për të përfituar nga mundësitë shpesh qëndron në ekuilibrin e veprimit kur është e nevojshme dhe lëshimit kur kërkohet. Shijoni buzëqeshjet e universit dhe jini gati për të pritur me mirënjohje gjithçka që u del përpara. Shigjetari. I dashur shigjetar, java që hapet para ju premton të jetë një vorbull aktiviteti që kërkon një pranë të fortë dhe vendimtare në botën tuaj personale dhe profesionale. Do të jetë një javë ku shpirti juaj i hapur dhe aventuresk do të shoqërohet me nevojën për të vendosur kufin të qartë dhe për të mbrojtur hapësirën dhe opinionet tuaja. Nuk ka të bëjë vetëm me ndarjen e mendimeve tuaja, por edhe me mbrojtjen e vetes tuaj autentike në ndërveprime, veçanërisht me ata që nuk i njihni ende mirë. Sfera juaj e punës do të jetë e mbushur me sfida dhe situata konflikti që do të kërkojnë vëmendjen dhe aftësinë tuaj për t'i zgjidhur. Mund të nevojiten përpjekje të konsiderueshme për të lundruar nëpër këto ujëra të stuhishme, me theksë në çështjet organizative dhe ndoshta disa grindje kolegjiale. Prirja juaj e lindur për optimizëm dhe aftësia për të parë pamjen e madhe do t'ju shërbejë mirë këtu, por mund të jetë gjithashtu në nevojë të siguroheni që detajet të mos anashkalohen. Çështjet financiare mund të sjellin sfida edhe kur përpiqeni të siguroni pagesat dhe të ardhurat e pritura. Kjo do të jetë thelbësore të mbani një sy vigjilent në financat tuaja, të mos supozoni se gjërat do të shkojnë mirë sipas planit pa përfshirje aktive nga ana juaj. Pavarësisht nga vrulli i aktivitetit dhe disa ndërveprimeve potencialisht stresuese, shëndeti juaj mbetet i fortë, duke siguruar gjallërinë që ju nevojitet për të kaluar javën. Megjithatë, disa këshilla ujore për ju i dashur shigjetar është t'i kushtoni vëmendje të shtuar ditës tuaj. Kur bëhet fjalë për çështjet e zemrës, duket se mund të prisni një vazhdimsi të tendencave dhe dinamikave aktuale. Pavarësisht nëse jeni aktualisht duke notuar në ujëra të qeta ose duke lundruar në për sfida romantike, Chelsea do të jetë ruajtja një komunikimi autentik dhe të sinqert me partnerin ose interesat e mundshme të dashurisë. Për beqarët, momenti mund të jetë i përshtatshëm për të reflektuar mbi vendime të mundshme të rëndësishme në fushën sentimentale. Do të dini të lëvizni pa hezitim. Java do të kërkoj ende një përpjekje të fundit, por së shpejti do të arrini të kapërceni përfundimisht një çështje që u ka mbetur e mbërthyer për pak kohë. Një vështrim i sigurt drejt të ardhmes do t'ju lejojë të përballoni njohje të reja me qetësi. Bricjapi. I dashur bricjap, java në vazhdim shkëlqen me premtime në fushën tuaj profesionale duke ofruar potencial për përmirësim dhe avancim. Do të jetë një kohë gjatë së cilës përkushtimi dhe aftësia juaj mund të shkëlqejnë, veçanërisht për ata që janë lindur në fund të dhjetorit. Mundësia për të shfaqur talentet tuaja jo vetëm që do të rrisë reputacionin tuaj, por gjithashtu mund të çojë në një përmirësim të merituar të pozicionit tuaj financiar. Megjithëse shëndeti juaj duket se mbetet i qëndrueshëm gjatë javës, thirrja qellore ju kërkon të tregoni kujdes në lidhje me rreziqet e mundshme të lëndimeve dhe aksidenteve. Bota juaj emocionale dhe romantike do të bëhet e gjallë duke sjellë me vete një sër momentesh që jo vetëm do t'ju ndriçojnë ditët, por gjithashtu do të nguliten si kujtime të ndriçme të ngrota në zemrën tuaj. Pavarësisht nëse jeni aktualisht në çift ose po eksploroni marrëdhënie të reja, fundjava në veçanti ofron premtimin e kohëve të përbashkëta që janë harmonike dhe të gëzueshme.
Edhe pse beqarët nga ana tjetër do të gjenden përballë një zgjedhje të rëndësishme, të vazhdojnë një misi të bukur apo ta shndërrojnë atë në diçka më të thellë dhe më pasionante. Cilido qoftë vendimi juaj, yjet do t'ju mbështesin, por përgatituni të pranoni edhe pasojat. Natyra juaj këmbgulëse dhe metodike ju ka shërbyer gjithmonë mirë britjap, dhe këtë javë këto tipare ju drejtojnë drejt arritjeve të reja, si në aspektin profesional ashtu dhe në atë personal. Momentet të ndara me ata që i doni ose i admironi do të jenë të ëmbla dhe domethënse, dhe ka një përshpëritje në qiell që sugjeron se këto momente mund të jenë bllokë ndërtimi që ndihmojnë në ndërtimin e diçkaje të qëndrueshme dhe të fortë. Ujori. Ujori këtë javë ju shkëlqeni në reflektimin e suksesit dhe blerjes. Kreativiteti dhe zbulimet tuaja, veçanërisht në biznes dhe shkencë, jo vetëm që do t'ju rrisin prestigjin, por edhe prosperitetin tuaj material. Kontributet tuaja dhe shpikjet tuaja të reja dhe unike sjellin me vete një shpërblim, si në aspektin e njohjes dhe përfitimit financiar. Për ata që merren me tregti dhe botime, zodiaku thekson periudhat e begata dhe mundësitë të shtuara financiare. Për më tepër, nëse i përkisni grupit krijues të ujorit, bëhuni gati pasi projektet të reja dhe emocionuese do të lulëzojnë në rrugën tuaj, duke u nxitur të eksploroni dhe të krijoni më tej. Frymëzimi dhe euforia që përshkruajnë ditët tuaja rezultojnë jo vetëm në një mendje të shkathët, por edhe në një trup të shëndetshëm dhe jetik. Energjia juaj ka dridhje me frekuenca të larta, duke ju dhënë shëndet të fortë dhe një atmosferë pozitive që do të ndikojë pozitivisht në mirëqenien tuaj të përgjithshme. Java e ardhshme do të shënohet me fat të jashtëzakonshëm. Gjithçka do të duket se do të ecë si duhet, me suksese dhe njohje që do t'ju japin kënaqësi të madhe. Yjet do të jenë padyshim në anën tuaj, veçanërisht në sferën sentimentale, ku dashuria do të dominojë e padiskutueshme. Fillimi i çdo dite me një ngarkesë energjie pozitive do të jetë pothuajse automatik për ju, pasi mbështetja qellore do të jetë e fortë dhe konstante. Marrëdhëniet në çift do të përjetojnë një periudhë harmonie të madhe. Erosi do të ngrihet në qiell dhe bashkëpunimi me partnerin do të arrijë nivele shumë të larta. Në qiellin tuaj të dashurisë, nëse jeni një nga ata ujorët beqar që ende po lundroni në ujrat e gjetjes së shpirtit tuaj binjak, përgatituni për një aktivizim të rëndësishëm në sferën tuaj romantike. Mund të shfaqen takime të reja dhe lidhje emocionale, duke ju ofruar mundësi për të eksploruar aventura të reja romantike dhe lidhje potencialisht domethënëse. Peshqit. Të dashur peshq, java juaj hapet me një pauzë, duke ju ofruar një moment për të marrë frymë për të reflektuar mbi sukseset tuaja të fundit. Megjithatë, universi ju thekson rëndësinë që të mos bëheni shumë të vetkënaqur ose të humbur në inerci. Kjo periudhë pushimi ka potencialin të rrëshqasë në dembelizëm ose krenari nëse nuk qëndroni të vetdijshëm dhe të vëmendshëm. Edhe kur laheni në ujrat e arritjeve të së shkuarës, mbani një sy në të ardhmen. Mundësitë do të vazhdojnë të prezantohen dhe ruajtja një ekuilibri mes vlerësimit të së tashmes dhe planifikimit për të ardhmen do të jetë vendimtare. Fundi i javës mund të sjellë me vete mundësi interesante që mund të humbasin nëse vëmendja zhytet plotësisht në të shkuarën. Për sa i përket shëndetit peshqit, veçanërisht ata me sëmundje kronike që lidhen me veshkat ose sistemet endokrine, do të duhet të përkushtojnë vëmendje të përtërirë. Qielli i dashur duket i ëmbël dhe i lehtë, duke sjellë me vete vëmendjen dhe mirësinë që do t'ju ngrohë zemrat. Admiruesit mund të zbulojnë veten duke ofruar momente romantike dhe ngazëlluese. Yjet do t'ju buzëqeshin duke favorizuar situata super pozitive që do të shfaqen në horizont. E diela do të jetë një ditë e prekur nga ardhja e diellit në shenjë, pra një nga më të mirat e vitit. Në dashuri ju presin një lajm të mrekullueshëm. Çiftet e konsoliduar më në fund do të mund të fillojnë projekte të rëndësishme, si blerja e një shtëpi ose fillimi i një rruge të përbashkët jetësore. Mirëkuptimi dhe pasioni do të rriten duke sjellë energji të re në marrëdhënie. Për beqarët më në fund do të vinë përgjigjet që keni pritur. Një person i veçantë do të hyjë në jetën tuaj i gatshëm për të bërë zemrën tuaj të rrah, sikur nuk ka ndodhur për shumë kohësh. Ndërsa shihuni këto momente ëmbëlsie dhe vlerësimi, mos harroni të ushqeni edhe dashurinë për veten tuaj.